Rini pak, se u ofru një djalë Kosovar me puth. Maj, kërë dhe puth dhejmë? Kosovarën. Kosovarën. A ne veç putë të Kosovarën faqe 13. Faqe 13? Ku e ka, këllëj? A, kësa. Zona Zotri Vësafir të ndërruar me mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin Odon. E, që. Mirë pëshë me shire për hëshke. A? Një të kështë një dajë. Vuqka një herë. Që puna jote, që po shihet. Që puna juve, pa. Puta ti një pleshti për drejës që t'ja ha. Ti e kesha shtrisë dhe djali. Ajni nërmal. Na ma shumë si formë. Nuk e bëmë për mbajtje, na vetëm formë e kemi bë. Se kupton ti e ke të vështirë. Jo, na e kishim me dhuru, dashni. Oj, Lone, pa e një interesant të mu puthë pleshni, sa në tri këjtë puthën, që a e gajtë të bëjtë? O, të bërjan, kene herë nga puthë, baba, ka pas një, se sësë për puthët, kërë vesh për rakë. Dhe me thonë original të njëra. Original. Po qëfar putë një tima, tri vjetë se ke pa burin tonë me sy kështu isë. Valla, genona të shmën që putë shumë se pik buzë si ka mërë. Oh my god. Ka si e në të putë të na ema, për den? Po. A këni po filmin putë të atë ragojtë. Po ma nasi këna po, vështë se këtë fatë. Jo, mirë, karate, karate, se kjo, se kjo është... Jelë mirë i gjarpëni, zjerë për të honë i gjarpëni. Kjo është, kjo është e kohës... E puthëm qafa, okej. Kjo është e kohës buslis. E mirë brama të gjithë dhe, mirë brama Kosovë, mirë brama Shqiptarë, ku të që të jeni, të që të jeni. Ja ku jemi bashkëtu në spektaklin tuaj, këtu në Odon, në Radio Televizionin 21. Jemi bashkë me tëmë karmatë që e përbëjnë spektaklin tuaj, e që bëjnë gjithë gjë, gjithë javë, që cilin gjërat më të bukura, si debatin e, këngën e, humorin e, argëtimin e, duke filluar nga bendi ju një mrekullueshëm, A-Band, Astriti Luli, me frontmenin Bajram Dobra. Po të na jemi kena veç Bajramin edhe Astritin ma shumë. A? Astritin edhe Bajramin e kena se Luli u helmuet i shka ka mundësi me bo vina i rore vetëse. Më zeket, kur të di vetën shko? Blablabla, theu. Në e më të ta rëtbosë për të ako lidhje. A din me full marë një herë? Marë për flasë, në për flasë, qysh me liru njeri unë nga vështërsit e vetë, ashtë ti vjen more, ma mire që ati se që të më të po. Edhe nga jave e kaluar edhe njave më herët, këto s'kene zbukurojnë edhe këto që unë i quaj nga sot e tutje princesat e Odeonit. Yes. Edhe për zëti, në lënë që të këna mi matue. Aspekti muzikor Kuartola. A Kuartola? Ajo, lutëm, se fakultetin e tretë është ka ta kërin gjalli. është ka ta kërin gjalli fakultetin e tretë, për halloj kilë që është ma prunis, për jenë prunis. Në kallohë fragonis ma këbohë, dhe shka. Jela, kallohëm, për të të shkum edhe na, ha. A po, ha? Ja, po, se o të keshë. Mirë, përshëndetje dhe për ty, Lur. Përshëndetje për dhe gjithë ata që janë, suportu ju një fuqishëm, shtetja ju në mirë, sponsore tanë, duke filluar nga ata që e kanë bërë këtë skenë tërë, glamur, e që është dorë vendore, Metal Bau, Gazilet, Malsia Group. Përveshën ti me përkujdeset melodia pjek, që ti këmë dhonë ti një palë, një dhjim, 50 minë. Këtë këmë të gjallë. Le të falendorim nga zemra kolegjin universitar, më të famshmin në gjithë Evropën ju glindore, që është sponsor ju në general, UBT. Dhe e cimë tutje, sonë të dhëtë kemi shumë qka e shumë qka të bukur. Marketing. Dhe imë rikëtyër pas marketingu duke falendëruan nga zemra dhe njerë të gjithë sponsore të anë, ata që janë mështetë si tonë të fuqishëm, mështetja jo në mirë, sepse po mos t'ishin ata sigurisht edhe spektaklyn, vështirë do realizohi. E në ecim tutje... O, na ima bashi, a donë më shafirë? Ku ma keni lodhë shpirtin, gjdo natë, a donë musafirë, a donë musafirë, po... Ku shjeti atje naltë bre? A ti hashim ja? Oj, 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 qa është manë që është me këto se... Unë nash një mënyrë dhe nash një rëthanë, nuk jam hashimi, dhe qa është manë që është me këto se... Vez mo, vez... O, nafti, nafti, keqën a imë shumë atje. A po, e? Nuk jam hashimi, po jam dikush tjetër. Kush? Ma thupsh. Ta ne jem. Po kush jeti mërë në këtë vakt nëse si hashimi? Në këtë qasje të transishmo... Të institucionale... Në këtë fazë dhe në këtë bazë... Lërish mund të themi se...
Allahu të paska gocë ti. Un jam ish presidenti i Republikës Kosovës. Po, por një herë ti ish kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe ish kryetari i ngrir i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Po të ngrina. Dhe kryetari deri i Lidhjes Demokratike, po çfarë është më rëndësish me këtu? Jam shkelsi më i madh i Kushtetutës Republikës Kosovës, i akti më i madh juridik politik i sovranit shtetit të Kosovës. Dhe, në këtë fazë dhe në këtë bazë, unë jam fatmirë si diu. O, më falë, pashë, zotin. Më falë, lutëm, nuk njofta se, pas ke vënu kapuç, pse ke vënu këtë kapuç? Unë e ku vënu kapuçën, sepse, unë s'po kam pare mi mjëllë flëkë si ti e Bajrami. Jo, dini na imë që ta është adimen. Pjesa donore, orë tu ka shplu shumë probleme. Ta është adimen, është ftoftë, mrazh, acar dhe ashtë shishqelet e mija nuk mund të përbalojnë mrazhin. Qof mrazhin dimror dhe qof mrazhin institucional politik në Republikës Kosovës. Që. E, qa e hypë në balkon ati? Unë jam qaj që edhe të hypi, edhe të zhdrypi. Një institucionali. E jo lagabove që zhdrypi njerë se s'lan me hypë ma. Hypë, baba, hypë. Baba, e qa po bon balkon ati? Po thejara. Po, a shumë po thena? Në imë ma shumë, unë po thejara edhe ato në raj, në ndek dhe në ndek të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Apo ta thena apo ja u thenë? Po ja u thejë, edhe ma shumë po ma thejë në ndek dhe në ndek të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Pe merë vesh edhe ti në imë. E me qka për të norët? Me dirë të kjerit në imë. Jo në imë, në imë, të themi qarta zi që është ma në qështë me kushë. Beshoj që të gjithë e din këtë prallën tonë institucionale. Qitojmë. Pralla, Hanqenjara. Lutfja Ziri të banë, Isa Mustafa i qiranë, kurse Vjosa Osmani i thene i shtrëngonë, kurse Albinia ne i kafshanë krakë. Dhe pa një pa dy qeverin me Glaukin e Maranë, tri zalja që vendë. E mirë, a shpo t'i manë hasimin e fjua? Zotë Abazi, ku jemi të kjo qështja, të i rëndësishme... Ha, ku a hasimi? Unë ma qitje siguresën, he nëmë. Ku jemi të kjo qërë... Ta sa me siguresa me naftë pëtë punon, se... Po dhe tu pas ka zgota, ja. E din këtu Japoni pak edhe me siguresë, ka. A, po, e? Ku jemi të kjo qërë tja rëndësishme, lirëshme në thejmë se prezidenti zotë i thashë... O, vizë! O, shkaj të prezidenti, po? Të prezidenti zotë i thashi, a i ka shku në një takim zyrtar kokë me kokë në Japonin, dhe o taku me prezidentin e Japonis me prezidentin Sun Qin Ma. Ma! Toki! A, më su të kejta, ha? Sun Qin Ma. Që, asë murë me vetja tja? O të thëmi të drejten, bol marak më kam jetu. Ku shku taj Sun Qimi Japones, o pasha familje njënë për gojë më ka shku në imë, pa shumë ka marë. E jo, dhe jo. Që që ashimi o shku vishë për bëllë dhe vete, për tjetër kënë s'po menanë. Mirë, zoti president, se tani të gjithish presidentet janë president me titull përjetëshëm. Pa, shikore. Zgjedhjet mbaruan. Që më ndonë për këtë qeverinë e re? Të themi të drejten këtu me 6-8 orë, sovrani ka vendosë ndryshe. Dhe... Jo, dini se Zotri Kurti ka sfida të maja shumë para vetës. Zotit Kurti ja kanë lëgë kumpirat e nëzhet në dorë. Jo vetëm kumpirat, po dhe kumpirat me gjithë kaqika. Edhe kaqika, që shenë ata kaqika? Shish pak, lavish pak më ndrysh. Po mi e si po jetë shumëna, president? Që ja punë? Jo, dini se prej ati momenti se e kom shtelë kushtetutën, kur natën temë se kom pa. Pse natën? Se po dalë ditën ma shumë. Po! Mirë, president, mirë, bashkë në knoqe, po shumë mirë, që atjena ke me të larë, ke hypë Balkan, qëka është kjo farpune juja, gjithësësi me hypë lartë, a? Shëqërë manalt e manalt. A manalt e manalt, a bon edhe një pytje? Na im kalja mirë, sërë, du më shku një aponit a i sonqimi, mos po muj me qillit në i shanë. A, sintonie, këni më shumë, na im, hajt, natën e mirë. O, qill, qill. Yeah.
kaluar ta këndojmë këtë këngë të bukur të jashtëzakonshme që tingëllon si një himn e që është krijim i njerëzve tanë që kanë bërë piramidën e madhe të fuqishme të krijimtarisë shqiptare, pa emrat e të cilve as në asnjë mënyrë dhe asesi nuk tingëllon bukur muzika shqiptare. Apropo kësaj, sonte kemi mysafir protagonistin e kësaj këngë, protagonistin e qindra mira këngëve shqiptare, zonja zotri për ju, për ne, për të gjithë, kompozitori, autori, krijimtari Gjevdet Gashi. Hajde Gjev. Gjevdet Gashi, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Si e Gjevd? Mirë, mirë. Absolutisht mirë, ma mirë po duhesh. Kisha me thonë një shokia me ka zakon me thonë gjithmonë mjaftushëm. A mjaftushëm, kush është ai? As ti apo lojmen? Se më kanë sapër fizullau thotë shkëlqyshëm. Jo, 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 jo. U mjet me thonë mirë se shkëlqyshëm. Nuk është lamine muzikës është. A jo, a vonë mendoj që u mjet me thonë mirë se shkëlqyshëm. Ata qes pak ujë, u mundova me ta knu këngën. Zakonisht këngëtarët ankohen, jam i ngjirur, vërtet e kam si një farë gjys gripi, jo fort i kujdesshëm, nuk e di se si ja thash, po një këngë të jashtëzakonshme. Ton jetat ka shku kompozitore, muziktar, edhe inxhinier normalisht, aty ku e ki profesionin, po kjo këngë ka një histori gjithë, da? Po, kjo këngë është këngë të cilën e ka interpretu grupi MAK me këngëtarin Hakim Bisini në vitin 1976. 76? Po, edhe kjo këngë ka bo që rock muzika, përsa që është hard rock muzika, dhere në atë kohë nuk ka qenë shumë e popularizume në Kosovë. Ka pas grupe, ka pas aktivitete, po nuk ka qenë e popularizume në masa. Rock muzika ka qenë vetëm në një pjesë, në një shtresë e popullatës, kryesisht në zonat urbane. Mas kësaj këngë, rock muzika pothuaj se e ka të kalu edhe muzikën popullore, edhe muzikën zbavice atëherë që e qëshin. Po ju po vinit... Dhe i ka inspiru edhe grupe tjera që ma vonë ka nërë në vitet 80-ta që me bo këngë edhe më të mira. Edhe më të bukura. Ishit si si Haresh, ishit, po vinit ju si Beatlesat, si këto grupet e fuqishme botnore që i dëgjoni gjithandej, sikur kishin bërë revolucion. Edhe ju po vinit në Kosovë si pjesë e revolucionit. U krijuat Mitrovica, grupi MAK. Po, praktikisht ne kemi ishim tri. Si zakonisht me Rini vjen edhe senet gjanat e reja, domethënë. Ne ishim me flokë të gjata, me pantolla shizi, po, me... Po, ishim, naturisht, ishim, mundoheshim ti bëjnë një farë imitimit të rockbendeve të asaj kohë, si kanë qenë Deep Purple, Led Zeppelin e tjera. Tentimin e pare kemi pasë në vitin 1973, kemi bëjnë qizimin e parë një përpunim të një kongës folklorike, atëhere kongë folklorike humoristike ka qenë... A si kongë e para? Po, ajo ka qenë një përpunimi i asaj kongës folklorike, po në shkon të plaku në një malte madhë... Cimilim në një malte madhë... Ate e bënëm edhe ate kemi bëjnë me qëllim pikrish që muzika rock, dhe më tonë kemi bo një zhanër folk rock, atëherë ka qenë njëfti popularizum folk rock në tanë botën, dhe më tonë se cili popull e ka bo rock muziken në tabanin e muzikës vetë. Edhe tentume dhe në patë suksesa jo kong, mirë po, me praktikisht unë ndëgjuem një grupit makë me atë kong, mirë po me kongën mërë mirat e pojate, vetëm ka shpërthin. Ishte tamam një revolucion me vete, vërtetë, edhe sot e kësaj ditë një kong hit, që duan, Eduard Rokasin, e shijojnë, dhe luajnë me ritmin e saj të gjithë. Po, kjo, duke si këngë dëgjuar popullore? Në fakt, pjesa e parë, më e mirat e bojata, hjetë paska në flok të gjata, shkurtoj pak të prejkë në faka. Ishte? Po, ajo është vi melodike egzistuse në folklorin tonë, po prej kësaj, prej këti momenti, e të tje është, përveç tekstit që është prej disa kongëve populore, nuk folklorike, nuk është vetëm prej një kongës, por i kompilum prej disa kongëve, mandej është dvi melodike e komponum prej fillimit, a orkestracionit është
dhe më thonë, s'po mund të me thonë kopje, po është e inspiru me dukshëm prej kongës të Deep Purple, Black Knight, nëse i kujtohet. Black Knight, si Deep Purple. Nëse e paramendoni, nëse paramundeni me paramendu, do të mërë mirat e pojata, pa vokal, edhe Black Knight, pa vokal, edhe mundi me pa atë në gjashmerin. Në gjashmerin. Ju i kishit si idhuj këta më shumë, Deep Purple. Po. Cepelinat. Unë i përmena Beatlesat, se për mua ishin Beatlesat. Ata të shpirtit. Fillimisht, ma heret kanë qenë Beatlesat, dhe më thonë. Ma heret kanë qenë. Këta vini të e forcu. Me fillimin e vitve 70, ka qenë Jimi Hendrix, Deep Purple, Led Zeppelin, Rolling Stones. Ata që e pushtuan edhe botën. Dikun ka 7 testat, kemi pas Pink Floyd e... E tu tje. Do më thonë, këngën e komponuat vetë, vetëm pjesë e parë. Po. Gjef dhe të gashi, për grupin MAK. Po, ne, dikun, kam qenë vitin e dytë të studimeve, kjo këngë është bërë në dhomën e konviktit, do më thonë, me një gitarë, me krejtë talën të qujnë, të ojtë të kolegëve të mi, shokëve të mi, qëka është kjo kanë kështu. Qa po bënë kështu? Qa po bënë kështu? Atërës keni pas këta sintetizatorë të këta, po me urgulle me... Jo, atërë kanë qenë urgullet, më të rështë. Veç urgullet. Me ato edhe, i kishit ju ato, apo i shfrytëzonit dikuj, fillimisht? Ne fillimisht, para se më formu grupi MAK, ne kemi qenë e kuadrën e Shoqënisë Kulturë Artistike Trepqa. Emrin e kemi pas Kristalet e Trepqës, edhe Trepqa i ka pas instrumentet e veta, po mandej, kur jemi shkëput prej asoj shoqënie, kur jemi privatizu, i theshim atëherë, atëherë na është dashtë t'i blejmë instrumentat e vetëre. Muzicientet ambicios kosovar. Muzicientet ambicios kosovar. Pasaj, ju vërtet e bat nomin, realisht, në atë periudhë, bat yjet e Kosovës, edhe më gjërë, se ju dëgjonit, më pas në kanë treguë në Shqipëri, se ju kanë dëgjuë dhe andi kufirit e kështu me radhë, akordet e Kosovës ishin veni ku prezentuashit më shtrumti. Po. A i një prezentu si MAK, apo ke bërë këngë edhe për të tjerë? Në, deri sa ka ekzistu grupi MAK, dhe më thonë, deri me vitin 1978, na kemi marë pjesë në akorde me emrin grupi MAK. Herën e parë kemi marrë pjesë në vitin 1975 si debitant, po jo me rock muzikë, se në akorde nuk i pranojshin kongë. Nuk ishte rock akoma. Por ishte muzikë zbavice, ka qenë kongë në Darja pa fjallë, tekstin Refik Sërqa Indjeri. Edhe si debitant e morëm vendin e tretë, shumë farë se kemi pritë, natyresht mirë, po... Një impuls shumë i fuqishëm dhe kjo. Pas ta jeta ju ndau, po grupi MAK meti për jetëve dhe sot. Edhe sot muzika hip-hop e R&B e inspirohet prej këngëve tuaja. Bile, ta një festivalet asaj natyre nuk ka, po klikohen derin qil, aplaudohen gjithandej, si që kanë bërë MC Kresha dhe Lori Kalsana. Po, edhe zhonrët e reja, dhe më thonë që janë paracitur ma vonë masë në viti 2000, kanë gjithë inspirim, mirë po edhe vetë kongët janë ri përpunu, për shumë pikrisht këtë kongën që i këndove, që i improvizove sot. A improvizim gjithë të duk, ta? Po. Na umë të të pivonëzor me kënë umë të gjithatë. Jo, kër bëhat konga duhet një avë ditë kogja me punu në të atën për me bëhë seriosisht. I pam shirë shumë në këto kërkesa, lullë, strite, që ta dini kështu. Kështu ka qenë, shpirtin ja ka marë Sabri Fizullahu, ta një jetën. Këtë ka qenë aji që ka bo, tu ja marë shpirtin Sabris e tu e majtë në skenë lartë. Jo, Sabri jo është shumë profesionist në punë edhe... I kërkon shumë, a? Parë s'kom pas probleme. A s'ke pas probleme? Jo, është shumë i përpikt në termine, është shumë serios në punë, dhe më tëmë. E këtë kongë e kanë ri përpunu shumë, mandej, po është ndjenjë e mirë, dhe më tëmë. Ndjenjë e mirë është, a? Është i sukses shumë në përpunimi, si që ka qenë fjallë avjen një ripërpunim i këtë këti kongëtarit Donika Gashi duhet me Bibi Poqin. Bibi Poqin. Po, edhe mandej Alma Bektashi me Eugen Bushpepa. Eugen Bushpepen. E kënon. Më i mirat e po jota? Po. Jo më së më frohen mu që a e ka fletë zivë. Jo, nuk bona krasi. A jo? A mi e zivë. Ju nëzërën nga puna. Edhe vitin 90,
që na goditën, na shtrinë për të okë realisht. Po su dërzumë as ti. Se neve sonte këtë po e bisedojmë krejt në rubriken dua ta këndoj këngën tënde. Edhe ne duam ta këndojmë sa do të mundemi këngën tënde. Po ti su dërzove kështu. Me një studio e krijove incizimi, me një mikset që më duket është gjallë dikun. Janë nistenisht më duket e këmpa. Faktikisht, 91 ka qenë prej fillimit, prej gjerës. Deri me 91, muzikën e kam pas hobi, a profesion e kam punu si inxinjer. Po, me 91, mas kemi mujtë me punu si inxinjer, se s'ka pas mundësi edhe une ju përkushtova i tëri i muzikës. Do të më boni se bepë. Dhe deri atëherë, kam bo muzikë zbavice dhe muzikë rock, kur s'kam bo populore, një 2-3 kongë për fmi, po me 91 fillova me bo edhe populore, edhe folklor me Suzana Tajersylin, e cila më njoftoj me Ilir Shaqirin, mandej Naimi, edhe vazhdova me posa qërisht me orkestru edhe zhanën tjetër. Për kohën e ke pas blesin të sajzirin matë mire, ke pas kështu? Po mirë ka qenë. I kishe pas rruj do parë të nejme qatoj e blirë? Jo, kom pas marë bërshën. A bërshë ke pas marë? Lull, Bajram edhe Astrit që ta dini, 14 këngë të orkestruara në një sint, që ke ndryshe pa kompjuter pa, dhe 14 këngë brenda një natë i kemi në qizu në shkup, Mihiria kak nuk ka shkoj? Ata është vjenë, e mirë. Dhe Mihiria i ka këndu dhe i ka inqizuën. Edhe këto më kujtohet, edhe kjo rast. Kjo rast, se kemi shku bashkë. Kemi shku bashkë edhe unë nuk i nifshat kontartë dhe reatër të muzikës populore. Mihirin kisha një për ti, por nuk i nifshat. Akuma, edhe mundësit e sa interpretative. Edhe Valton Beqiri ishte me neve atje. Edhe masi që i krymë, i inqizuëm orkestrimet atje që ka edhe tash pre që me orë nëjëherë tjetër, jo, i kryin... Që tash, me njëre? Që kanë me kryi kongë, që shmërë që shkënohen për një natë... 14 kongë. 14 kongë. Tha, po, duhet, edhe e pashë mirë, jenë që atëherë, do të thëtë, që kjo me kënu 14 kongë për një natë, të valdojnë e tha, e shë, edhe nuk e dija ka zhjot një 2-3 orë ato që i ka kënu. E tëra, derin 12 të duf kemi kryi të natës, edhe kemi kryi... Edhe, hiqë, vetëm kur u këthej ke për nëjë problem teknik, për ndryshe për shka këndimit, asë një kongë pre filimit dherë në fund. Po kishte ushtrime përgatitje gjithet, nuk kishte improvizime si sonte. Lartë në dhe të huaj, dhe të huaj, Kosovën androva, androva, djeva, të tjere emra, të tjere emra, sa u për malova.
Histori kënga në... Edhe kjo kong... Në festivalin e radio televizionit Shqiptar. Edhe kjo kong e ka një tem... E ka një historik vetin. E ka një kronologi, Filimi i 90-ave, pa institucione... Të dëbuar në rrugë. I improvizum do studio, i improvizum praktik që kjo kong është... Masteri është bërë në audiokaset në kasetofonat shtëpisë. Masteri në audiokaset në kasetofon shtëpisë. Shtëpisë është bërë miksimin të është bërë. Se sot punojnë studiot me mundësit më moderne. Edhe atëherë ka qenë shumë shtiru në komponu si inxinjer në radiotelevizionin e Prishtines, ku ka qenë teknika me gjithate e nivellit lartë. Dhe me thonë, kur theme nivellit lartë, jo për Kosovë. Namet i burgosur 24 kanal, si atëherë që ishte zbulimi ma... Betim pajisë edhe tash mëra prej asaj teknike në kasetofon ka qenë e pështirë, po një vullnet dhe një entuziasm shumë i madhë në ashtynte. Dhe ishin popularizu me kongët folklorike dhe kongët populore. Se ishte momenti i zgjimit furishëm nacional. Mirë po konga zbavice nuk shkonte në qatë kohë, edhe ndisha përgjësin me bo diçka për me popularizu edhe kongën me zbavice. Edhe unë me Sabri Fejzullajin deri atëherë kur nuk isha bashkëpunu me te. Aske bashkëpunu, e? Jo. Kjo është bashkëpunimi parë? I parë është. Edhe takoj Sabrin, thashtë Sabrin, hajde ta bojmë një kongë kështu, aji në vërtet ishte largu për i kongës në qatë ku, mirej me humor, edhe jep të sfaqe për i darët të që jashtu në për disa fshatrat e tove. Burë, krejtë Shqiptarin kanë dhonë sfaqe, përveç Shqipnia. Edhe, thaj jo bre, gjemë se tash s'ka orkestra, nuk ka, atë në s'ka studio, s'ka, tash përëm, Në dëgjoj e pak me sintetizatorët, ka diçka, edhe mu deshte një 3-4 muaj, po e binda, për si të më teksti kësaj kongës është Hivzi Krasniqi, njës pastë. Gjithë dhe mision e përmeni, gjithë dhe mision do të aduar të kasim, sepse ka kriju atë shumë. Edhe konga me njëherë u popularizu shumë edhe pse atër s'ka pas mediume elektronike, dhe më thonë vetëm për mes kasetave. Kështu që Sabri u pa mbytur fare, si zakonisht ka njëherë që i bante dhe punë, e dërgoj në festival. Festivalin dërgoj se bashkëpunonim na ishim bashkë. Ju bashkë i keni bërë dolovirë. Kishim qenë unë dhe Mihrian Shqipëri. Po, unë vetëm kore në dëgjova në festival kongën time, dhe në të shumë, qëka dhe ishtë në televizion, dhe më thonë në RTS, kore, po, që qaj festivalin kongën, ka herla të pa ditë në përkërë. Ishte jashtë zakonshme, ishte, realitet, u bë kjo kongë si një tregim kombëtar, si kur ju thoshtë të gjithë shqiptarve, aty është Prishtina, aty është Kosova, se Kosova ishte, si mos me kesë, ta shishim cop-cop, të shtrim për to, këtë robruar thellë, edhe kjo, aty është Rugova, zemër e plagosur, aty është Kosova. Një tekst fantastik. Edhe sot të të ndonë. Po sa qërisht, i ka qëllu, ose që shme thonë, i ka prek konga në njerës të e grybetit. Pa? Se praktikisht, aty është Kosova, kjo shukur me e këndu një gërbetëqar atë, edhe që aj e ndinë vetën shumë ketë se ka një Kosovë të plagosur, me zemër plagosur. Me zemër plagosur që e kalen prapa është. Edhe ata, do të ata e kanë dashë shumë këndu. Në realitet, ajo bë, edhe një himni kohës, në atë periud shkum në festival, e takoshin për herë pari, ishte diçka jashtë zakonshme, pikës pari pëtheshin mure, ta ara muri Berlinit, s'kishra akoma muri shqiptar, po na e kalonim kështu dhe shkonim në festival. 93 ka qenë, në tash 93, 93, a 92? 92 në 10 orë. 10 orë 92, kur kanë marë pjesë në festival edhe Armen Drezi Pagicja Ida Baroku, me një komponent, Kalle, Kalle. Po, me Kalle, Kalle, edhe Adelina Ismaili me kongen Ilir Shaqirit. Mos ma gjuj djelin me gurë. Edhe konga në imë krasni që të lëtët në përfaqe që... Kalle, Kalle, ka qenë ma vonë, orkestratë... E orkestru më nështë ta ma vonë, por... Jo, unë e kom orkestru për festivalin, ka qatë kongë, po...
Në të njëjtin festival këto kanë ka qenë. Do shta po 93-ta kam shumë qenë. 92-ta. 92-ta. Okej, do shta. 92-ta në Gjem. Fillon të harrohet këtu çetë. Ëmbëruar. Në ato kushte të rënda të vështira këndonte muza. Muza këndonte. A? Zgjohej. Po. A duhet me hjek njerëzit shumë gjithë për me krijuë, me bë krijime më të mira apo çfarë është përvoja jote? Edhe nëse mos ndoshta s'kishin me dalë qatë shumë kongë në vite 90-ta, mos t'i kishin pas krejt motivet për qka me bo kongë. Për qfar po bëjmë? Po. Dhe më thonë, mirë po nuk është të thonën me qenë vetëm ajo, po edhe ajo ndihmanët. Miria ka fillu e spektaklin e kësaj mbrëmje, kjo emision ka fillu me këngën Puthje Kosovare që e keni bërë pas lufte, po këndo muz ka qenë një këngë shumë e veçantë. 94. Unë e zëllë problemin. Bile është gjiru në oborin e Argim Qavdërbashës, ka qenë një klip fantastik. A ta përshkruj pak momentin e gjirimit videoklipit dhe arsujem pse kemi bu këngën ma Degjit, nëse do në me tari kujtu. Sa po e kisha sil në jetë platorin, edhe u bu një program i vitit ri për të vëshën atëre që kemi pas vetëm 2 orë program në satelit. Edhe thiri Agim Sopi me bu një program të vitit ri. Edhe unë e zoda kongën këndo u muz. Edhe për fatin tim të mirë, në thojza, po ajo doli shumë bukur në realitet, filloj me ra bore dhe unë e sa i kisha lyj buzët me buzëkoq të langë shumë, më ngrin krejt, edhe me ndova që nuk kam më këthyjt e djali, po kam e përfundu në spital, po së më gjetë kur gjohë, veç di që e kom fitu një kangë shumë të bukur dhe një videoklip të jashtëzakonshëm. Nga më të bukur atë jetës. Po, dhe për këtë gjë, unë jam shumë e lumë. Unë jam atëherë jam mundu, do të të me bo një kangë ndryshe prej kangëve që i ke pas dhere atëherë, edhe me qenë pak një meri e ndryshe pak edhe. Po, në mënyrë absolutë, jemi ju, zëtri gjëvdet gashje, dhe na im krasnicit të cilët prej muzikës folklorike dhe populore, më keni orientu dhe ka muzika e bukur e letë, shqiptare. Dhe këto ju kam borgjë për të rjetë. Maestro! Këndo o muzë. Pikës e është i besim a vazit. Më të haroj, më të po. Për më ka pas pëlqyë mënyra e këndimit, sa rondo që 100% realizon këngëtore atë që ka mendu kompozitori. Kompozitori. Këtu, do më thonë, ka qenë 100% ashtu qysh e kom paramendu une interpretimin e saj. Është edhe tash më në të më ndëgjimi, vokal, një këndim, për më nëmë. Fajnderit. E muzak të donte. E kisha ma letë, a tha 94. Po, se tash veç, po tham, e une e zgjolla atëherë në fillim Sabri Fizullahin për me popularizu pak muziken zbavice, sepse Sabri Fizullahi gjithmon e ka dasht publiku. Sabri Fizullahin, qka do që
ka këndu ai publiku. Ka një formulë interesante ai. Ajo është po, atë kisha qëllim edhe atë e boni, po mandej u kjo që dha ide edhe Armendi, edhe tjertë edhe në radhën e këtyre këngëtarëve. Në katërtën, domethënë mujtë me leju vetës me plasu në publik një interpretim dhe një kongë tjilë. Edhe një kongë të këtilë që ishte jashtë zakonshme. Po muza këndon të? Dhe kjo muzë vërtet bënte që të bëshin krijim edhe për çdo vit në festival në radio televizionin shqiptar. Baram aty e kishin venin ku paraqiteshim, kosovarët vërtet sollën gjithmonë kaptinat bukura edhe vazhdojnë ta bëjnë një gjë të këtilë. Shqiptarët në përgjithësi, po kjo pjesa e Kosovës që unë ndjej si pjesë e Shqipnisë, më fal gjithë për këtë çasje, bisedojmë kur pim në isup atje kështu në aspektin politik. Dhe as shumë kanë ke bon. Zakonisht është tinglon si pyetje stereotipe kjo, sa kongi ke bon, veç vërtet numër të madh kongve ke bon. Fatkesisht nuk ka majt, sepse s'kemi pas kohë me majt ndonjë evidencë. Evidencë. Domethënë, mirë po. Me ti pagu tan të jemat, a kishe papi se cilës kong apo ish bon akoma? Me pas regjistru, me pas pas ku me regjistru, atëherë kong sigurisht është evident, kishë me qenë evidencë në tërsi, por për marë si prodhime që i këmbo me orkestracione, të i pytë, të i shiqu Sabri Fizullajt, sa albume i këmbo Juve, sa albume Edonës, Ilir Shaqirit, Armen Reze Pagicit, dikon këmë marë në përfundim që janë për mbi 2000 prodhime që i këmbo në drejtë. Për ndryshe vjen i letën nga Kosova, dhe maturant, dikon këmija ma emblematike, i ka orkestru, e incizu dhe realizu Gjevdet Gashi. Të falimderit shumë Gjevdet për këtë. Falimderit për beqimin. Kanë historikë rëngëtua në momentet caktura edhe për faktin që disa edhe janë kryu shpejt e shpejt e janë bëhite. Qysh piketohet një hitë Gjevdet? A ke zbulu këtë që ta kemi nabili? Kur është fjallat e orkestracioni do në kohë. Do më thonë do në kohë, do në kohë. Po kur është fjallat e komponimi i kongës, mundet me lindë një kongë shumë e sukseshme mrenda gjysëmore, mrenda një ore. Këndon muza dhe bëhet. Edhe rjedhë kongë. A të këndon një herën pikë natës me të kujtu një kongë e mu që? Jo, ashtu jo. Se në pikë natës nuk kam pas nevoj me u që, se unë kryesisht kam punu në pikë natës. Në pikë natës? E po mirë, e shumë, sepse një artiste e madhe e ban një album me Gjevdën. Dhe zdojna mi atreguen në që është shkurt e fejza, e që do atrofa. Në përfundim të albumit do të veni kanë. Rita, e unë isa për gjërbe, gjithë kushat ahim e vetë. E unë isa për gjërbe, gjithë kushat ahim e vetë. Kosovar. Gjerë pas ka i zonë e vërtet. Ha? Veç du në kom, du është më pasu në kom. Bëva kja kësha në zirë, ma. E këta, fërgërista që kanë të në ullën gjithmonë? Ndryshë e pakin. E kanë mësu diafrongën ata. Edhe kjo kanë ka histori? Unë e kam pak, do të të shumë pak kanë folklorike, nështë ta 3-4 kongë. Edhe për këtojnë fajtorë, ja shkurtja, ja i liri. Kjo ka qenë konga parë që kom bo për shkurtën, edhe që tha, më thëtë, vjenë në mbramje shkurtë, atët gjithë më bo një kongë, se i kam atëherë që shu bëjshin 8 kongë. 4-4. Shtatë i kam, më bo edhe
këngën e tetë, nesër kam e dorëzu materialin. Edhe kur s'kisha bo për shkurtën këngën, dhe në shka më bo qysh me bo, më në të natën, pa me bumë, se kisha problem orkestracionin, kisha problem vinë melodikit këngës, komponimin e bu. Me në gjësë kërë qova, në gjova njerë se ka njerë punojmë të natën edhe nuk, dim, nuk jemi të vendisën që kemi bo. Kur qovemi në mëngjes, se ndëgjojmë, ja kemi prish kreti, ja kemi bo diçka të mirë. Edhe ma murë menja që bënë diçka. Diçka kemi bo? Shkurtja e kënoj me njerë që që ditë të nesërën e kënoj me njerë shkurtja, se kjo u pata do të të mundova me bo për vokalin e shkurtës, edhe nuk pat problem, do të të kënoj me njerë, s'pat problem, u miksu kanga, edhe... U bo hit, ma dhe i albumit. E morën edhe do të përpunimin, ma vone kanë bëllë tjertë. Unë në gjithon brëmi e këndoj, bile i kërkoj fali shkurtës, kur është hajo prezente, unë e këndoj. Kjo vërtet...